Punonjësit e huaj në Shqipëri janë tashmë një realitet. Krau i lirë i punës që ofrojnë vendet si Bangladeshi i përshtatet kostove të biznesit fason. Artur Mata, prej vitit 2003, ka në pronësi një fabrikë konservimi peshku në Durrës. Rreth një vit më parë, ai ka marrë 10 punëtorë nga Bangladeshi në fabrikën e tij. Si vendoset ju kontaktin fillimisht për të marrë punëtorët e huaj në Shqipëri? Kjo gjithmonë është bërë nëpërmjet agjencive. Kostot për punonjësit tan janë diçka, përveç pagës ne paguajmë edhe ushqimin, paguajmë edhe fjetjen. Ku jemi edhe përgjegjës për ta, për sjelljen e tyre, për jetën e tyre këtu në Shqipëri. Sa vështirësi keni pasur ju për procedurat ligjore? Një mos rakordim midis policisë kufitare dhe zyrës punësimit janë. Shumë nga këto kërkojnë dokumentacione, gjëra që për mua janë të tepërta. A jeni kënaqur ju deri më tani me punën? Shumë i kënaqur nuk jam, sepse nuk e kanë atë karakterin ton, atë dëshirën e madhe dhe këto për të punuar. Zoti Mata, kritikave se punonjësit shqiptar nuk vlerësohen, i është përgjigjur se çdo biznes ka kostot e tij dhe bën llogarit. Nuk është e vërtetë, nuk është vetëm paga. Njerëzit kërkojnë të punojnë nëpër zyra. Muhammed Islam nga Bangladeshi u shpresë në Shqipëri, i pëlqen jetesa por jo rroga. I am Muhammed Islam, I am come from Bangladesh. Unë jam 26 vjeç dhe kam ardhur vetëm në Bangladesh, kisha një punë në bank, por e lash për një të ardhme më të mirë. E vetmja gjë që nuk më pëlqen është rroga, pak e ulët për mendimin tim. But salary is very low. Thank you very much. Thank you. Thank you.